od nedavno diplomirani profesor islamskih nauka. Këta kolegte ton dhe partnerët e koalicionit nga Vakati dhe nga Endesi, inshallah u punon për kthimi, nuk është mirë me bo politik me senet që doni me mujt një tjetrin, Vakati Endesin dhe Endesi Vakatin në zhuk. Është edhe ju keni votuar një strategji për eficiencë në kuvend, në akt juridik, dhe me thonë ju ka dhonë komuna Prizrenit leje, nuk e informoni mirë elektoratin edhe e bani politikën shumë të argjume. Endesi me Vakat. Komuna Prizrenit nuk jep leje. Drejtori i urbanizmit jep leje për aktivitetet ndërtimore, nëse ka mu bon dhe një objekt për qelës. Me thonë ju, Rasim Demiri, që është mik jam i mirë, dhe është partner i koalicionit, disa herë ka qenë në zyrën teme me zyrtarët e juj, për me pa a mund me marë pëlqime njështë për me bua atje hidrocentrale. Imali smo prilike i ja i vi također da vidimo da je sam direktor Krujeziju i ministar Demiri da su, ja mislim, 3-4 puta odlazili po pomoćnoj prostoriji u skupštinskoj sali, pa se ponovo vraćali, znači 3-4 puta se to dešavalo i meni je ličilo sve to da je sve namešteno. Mislim da sam bila decidna i nećemo organizovati debate po našim selima jer znamo mišljenja naroda, ali ćemo podneti krivičnu tužbu protiv direktora urbanizma zašto je došlo do kršenja zakonskih procedura po pitanju izdavanja saglasnosti ili dozvola na našim pritokama Župskog kraja na reci Bistrici. Te ukoliko mi ukažete povjerenje, Wallahi spreman sam da se suočim sa svim budućim izazovima u ovo po bošnjačkoj zajednici, našoj partiji, delikatno vreme.